Evropa humbi një politikan të matë. Shqipria, një mik të vendit dhe mbështetës të pa e për të zirimit të bashkimit evropian me futin e Balkanit për në bashkësi. David Sasoli, në moshën 65 vjeqare, mbyllu sytë për gjithë një, pas një përkejtësimi shëndetësor i cili nuk e lejoj të vion të punën si një ndër zyrtarët më të lartë të bashkimit evropian në posin e presidentit të parlamentit evropian. Busqeshja, është ajo të shfar do të kujtohet nga Sasoli, në ceremoni publike, seanca plenare, të kësa të fjalimet më serioze apo në intervista, busqeshja ishte aty. Rukëtimin e ti e nisi shumë më parë në gazetari. Më pas, në vitin 1985, mori zënë në industrinë e medjas dhe u bërë reporteri lajmeve. Gazetaris i qëndroj besnik deri në vitin 2009, kur ju fut politikës dhe garoj për një ulse në Parlamentin Evropian në nësiglën e partiz demokratike. A ju zjodhë dhe mori rolin e kreu të rritët delegacionit të demokratve në Parlamentin Evropian dhe mbartja të për 5 vjetë. Në vitin 2013, garoj për kreu në bashkisë Romë, por nuk mundi të afitoj do të garen. Gjisesi, Pas rizjedhjes me mandatin e dytë në Parlamentin Evropian, partia e ti mori një shumicë të madhe ulësh. Sasolit iu besua vendi i zëvendës presidentit të parlamentit. Ndërsa mandati i tretë radhazi në PE, Sasolin e pa të zgjedhur si president me 345 vota pro. Fjalimi hapës ju kushtua projektit për paqe dhe demokraci për një Evropë më të fortë. Se siamo europei, e anche perché siamo tutti innamorati dei nostri paesi. Ma il nazionalismo che diventa ideologia e ideolatria produce virus che possono produrre conflitti distruttivi. Pas dy në gjendje jo të mirë shëndetësore, Sasoli e lë postin. Por kolegët dhe homologët e kanë të qartë një personalitet si a i ti, zorë se vjen më në politikën evropiane. Një emër për bashkues, i një evropiani të pashoq, dhe italiani krenar, i cili deri në frimën e fundit, nuk undal të lobonte për zjerimin e bashkësis. Që po nashere kon noj, kon voj, se sapremo metterci kuore e sopratutto ambizione. Grazie.